Me iniciativ të presidentës Vjosa Osmani, në Prishtin filloi edicioni i pari forumit ndërkombëtar për gratë, paqen dhe sigurin. Ky është forum i pari këtij lloji në historinë moderne të Kosovës. Gjatë dy ditëve të këtij forumi do të trajtohen shumë çështje që ndërlidhen me gratë, paqen dhe sigurin. Do të punojmë ditë e natë që të sigurohemi që barazia është pjesë e përditshmërisë sonë. Kur të shohim nga ardhmja, nuk duhet të harrojmë të kaluarën. Historia e Kosovës është historie se cilës grua që ka larguar një gur prej rrugës drejt barazisë. Ndonë se thasë se sfida ka ende, i pari i eksekutivit Albin Kurti u shprese nuk ka garanci për paqe dhe siguri nëse kjo nuk realizohet bashkë me burrat e gratë. Nuk ka alternativ tjetër dhe është garancioni më efektiv që të ketë më shumë gra në FSK dhe në forcat e rendit. Dhe kjo do të thot edhe përmbushje të drejtave të pakisave dhe të drejtave të gjithëve. Gra dhe vajzat e Kosovës kanë sakrifikuar shumë, kanë qenë viktima dhe luftetare, kanë kontribuar në kategoritë të ndryshme dhe për demokratizimin e institucioneve të Republikës. Përmes një video mesazhi, forumit i u adresua edhe sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Deri në këtë kohë, Kosova ka zgjedhur dy presidente gra, dy më shumë se në Amerikë. Besoj se sekretarja Albright do të ishte shumë e gëzuar kur do të shihte që gratë marrin vetë udhëheqjen për të gëzuar mundësitë. Pas ceremonisë hapëse dhe fjalimeve përshëndetëse, presidentja Osmani ka ndarë medalje presidenciale për gratë e Ukrainës, siç tha ajo, për trimrin dhe kontributin e tyre. Në ditën e parë të forumit është vlerësuar lart edhe angazhimi për avancimin e të drejtave të grave nga ish-sekretarja amerikane e shtetit Madeleine Albright, për ndërtesë së cilës është organizuar kjo ngjarje. Forumi për gratë, paqen dhe sigurin mblodhi në Prishtinë mbi 400 pjesëmarrës nga e gjithë bota.